Me betejet e Anadollit, e me sherr Stambollit, me ujë të Betenit, me qikat Përzereni, s'kish kërkon, me llesh Gërmovës, me gurtë majë Stagovës, me trimat Kosovës, s'kish kërkon, pesë madhe kanë lidhë këta Fërzoviqi, qaj ma i pari Alush Pejani, i dyti Maliq Dogani, i treti Saqip Kaçaniki, qaj i katri Murat Mzati. Te hamami na u kall loba, shitke plancën i fasha bardoma. A kon, a s'o kon, mos më kon si kishin thonë. Këta biqeci dardhagji, këta dubrava qyshjagji, Siriniqi samargji, Kashtaljeva lugagji, Talilosi rabagji, një zerc po bje breshni s'po bje shi, këta vraniqi pin raki, Maqideva qymyrgji, shyli byli bojnë bica, Dilingji gaçka bajnica, kërkun lepër s'po legoshica, e në fik velekica, u fik me levoj, besa u fik me rraj, punëtort maj na kishin bon këta smira, shishin kusha, shishin me lira, lira u bon 500 grosh, o kon vra një magaris në varësh, o kon vra një magar, e pagov Gjemali me një arë, a e shkon magaris një dhe dhe dirnic. Për varësh ka me thonë një fjallë, edhe të hakin e kanë marrë, edhe hiq kanë bon fjallë, e kanë vra një kali për një magar. Këta doganat janë muhabetgji, bile janë burra tron, pa në sap darsëm një gaz që me talon. Këto bibat, burrat mirë po kanë qef mu bon, po punë atyre s'do me thonë kurgjo. Këti agërlamit fort pju bajshin pemt, këta dërmjakit pa burrni dhe trend. Kaçaniki, teferek, ul boll buk hiq, darkën diqysh sillën kurqysh. Çaklavisa do zhablok, suhareka për vjet u kallke flok. Me pas shiqer edhe sharki, bon gjymyshi, vill balanca pa guj gadishi. Katuni vogël Runjeva, a breshkagji se jeva. Lloshkobarja Llatina, muhabetgji Surqina. Këta Petrova kerregji, mulla polci se regji, këta reqake hajgaregji. Dy janë mas darsmave kemi kërkue, ndram janë venin su qesh më talshue. Puna atyre i shkon mu çudit, e kish ras mësus harmonik, mësus atë gjakë gjellar të sakaki. Po altë mirë po na majshin këta ramjani, krejt për vjershin se dëvida, bita gallarje me Slatina. Këta zlatari kur një farmileti, Budakova rrejt nër vit. Që konë Slatinë dhe në Budrik, janë gjesin magajnë qafja elektrik, tre saat bukar ta ka qitë me nxe kanë mytë. Drejtësia e lunë vërtetën, aty e kleki qajli gazetën, qajli të e gnu, hajli sakolli të e ngu, rigjal bajki me shtu. Prej beterët më theke gazi, me gjithë sharki bergavazi. Prej beterë u drillke toka, me gjithë qyteri begjet koka, emnin begjet i knuhet konga në këtë shtet, se mi konë tup krejt. Po dhe duke shpi me pas shit, ndrysh zonë vetis nuk i shqit. Shinat mirë, qaj tërlogllava, muhabeti komogllava, pluhun pa e tishta. Tërlogllava bjeshke mirë për funa, këta për lezja allqak, hajduko dhe shkrumba, të trijat. Prej aty të në mirash, nam një sjellë kum ras edhe kalit një krakash. Prej aty të në meresal, një krusht e dardha ma kanë falë. Du mi kallzu gjithkuj, që e kum mjedh jartë huj. Dhe veç që pa të nis, i drëskër që ka qatis. Dhe gjithë sati mos kish pasardhur, po ta me mjedh krejtarën. Darën të sjal, lumë zaskoki drëskërcën që e kanë, lumë zaskoki që e kanë i drizën, e pleshina qajilin. Kush do me shku nër doktor, le type një kali qërë. Edhe mos këse ka midisë, se ka bishti. Mur zur zur qajili, dyzginat i madre fizi, Pravac, Uroševac, Kali Raval, aty ka pasur Serbian. Këta Kijeva pleqtar, Adrenoci ka ngatar. Këta Greqeci të ferik e bukueshin të rik. Delloci e mushtishti Serbian e turq e i loqen me do tërfurq. Pa pas jellanishti ja tamgji, ja konët me marrë të qika në këshi. Ja konët me marrë, po me konë halki me ja dhonë. Në majti qikë synin e zi, të ka dhonë baba që qane vllazni, kishin madh zishin me ngron, katër vet me arganu mlëshin, e kur zonshin u grushteshin, Sa qa qjerë kone flutrëshin, kom t'ja shkryt hi, kur zonshin me krate i një dhe mos nuk gji, ka shijakit fort po bëjke duhani, aty mos i gjetë as nam as nishani. E ke pas në rekë madhe në një sanitet, me punujar bisiklet, pse për të bisiklet më vlla, se pa punë kërkun nuk ka. Jam shil bagja, shpia që tym, shken beteret e lashe mbaron nuk putim. Njeri prej gajle nuk duhet me hi në kafes, që tash pak lëkdoj për jezerq, që të punë mos i merr një gabime se ka dhe në redime. Shka po thot ky Rexhepi, lekët sonë të hadriqi, po hiqni të porsën e morën pleshu. Shka po thot ky Kasimi, hiq premisën e mor plel Halimi, edhe gjithë këtive për bishë. Bafli Ahmeti ra studenicës për sakak, e i tha Azir Djashar të po ban ortak, se më ka qillu shpia larg, mos me marr pak ku mjet marak. Tëm, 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 tëm.